Ti përgjigjet njërë pyetje së parë, Shabani të lutem, do më presë shpash të kthej një përgjigje Ali Mehmeti, do vitet. Unë ma e shtim pyetjet tuaja, ju ma e shtim të mijat. Mund t'ju përgjigje mund t'ashtim? Patjetër. Atëherë, së pari unë jam i qytetari i Tiranës. Ti je shumë e qartë. Po. I nderuar. Dhe qytetar i Shqipërisë. Që jam këtu për t'i shërbyer qytetarëve Tiranës dhe të Shqipërisë. Edhe atyre që kanë hikur prej halleve që janë kriju, nga që janë rritë shumë rroga tu, kanë hikë largët. Edhe atyre, edhe për ata që ju si leni me votusën. Edhe për ata, edhe atyre do të shërbim. Më bën shumë përshtypje një diçka. Do i shërbim edhe lulli atyre. Më bën një përshtypje shumë të madhe. Por unë nuk kam asnjë problem, ne jemi popull i lirë. Ne konsiderojmë vetëm popull të lirë. Dhe kur themi që neve i vëmë para përgjegjësisë dhe diskutojmë, do të kam asnjë problem dhe në këtë panel unë e mbështeta. Një ide të caktuar sepse është e jona, dhe kur unë them që liderat mund të futen tre brenda kapacitetit dhe hapësirave të tyre, gjithmonë them tre, sepse nuk kam varësi nga askush. Përse ju, zoti Gogu, duket shumë qartë që thoni dy, se keni frikë thoni tre. Jeni krejtësisht i varur dhe si rëdhoi nuk guxoni thoni asgjë. Po pse ka njerëz të kulluar nga njëri kryeministër detyrësh, nuk e ndaloj. Nuk thash hallet e ekonomisë. Nuk thash gjë unë, kryeministër detyrësh, patjetër. Por, ju thatë që këtu e kemi të kulluar fare, ari kulluar këtu, dhe komplet e kundër të këtu. Po, shë gata të të palëzirë, realist, të fitur shtatë, për backgroundin të tyre, se ke, ke gjithë integritetin për të dalë. Zoti Gogu, na përmendët backgroundin të dyve, nga të të humbje, të rikthesh në parti, të rikthesh në parti dhe të është, unë jam i ri, se kam gjithë një djalë të ri dhe e kam veshur atë. Zoti Gogu, që do bëjmë zhurë, mund të agrejdo unë zërë. Po jo më bërë e kretë. Jo, ju ndrisë. Ju dëgjova deri në fund, dëgjoni deri në fund. Po më po dakord. Ju kërkoj respekt. Un po për backgroundin tim, dhe për backgroundin, na i përmend të dy background. Edhe backgroundi jon është saktum. Backgroundi juaj, besoj shumë i qartë, dënon fort çdo notë raciste dhe çdo notë diskriminuese. E besoj fort këtë, që e dënon ai. Ju lutem, veproni në mënyrë me integritet siç keni vepruar dhe